Mirdita, sa do të vazhdoj me realizimin e plan programit biologjisë për vitin e 4 dhe sa do të flasim për trungun gjenealogjik në hulumtimet gjenetike. Eksperimentet në gjenetik cilat janë kry më përpara, janë kry në organizmet eksperimentale, si që janë miza verës, bima abizelës dhe mini. Këta organizmet eksperimentale përmbajnë disa veti që janë të volitshme për eksperimentet gjenetike, si që janë për shembull numri i madh i pasardhësve dhe cikli i shkurtë i jetës. Shumica e njohurive që janë fituar me këta eksperimente vlen edhe për trashëgiminë e vetive të njeriu. Por njeriu si organizëm më i ndërlikuar ka gjenomin njësej më të ndërlikuar të këta organizme të ulët dhe nuk vlen tan rregullat të njëjta. Për këtë arsye duhen të kryhen edhe hulumtimet dhe përcjellja e trashëgimisë të njeriu, por në këta eksperimentet vim deri ke vështirësi të shumë të mëdha, për arsye se njeriu përmban shumë karakteristika të ndryshme, ciklin e jetës shumë më të gjatë, numri pasardhës shumë më i vogël dhe nuk mundet të përcjellet të njëjtën në mënyrë si këta organizmet. Për këtë arsye përdorohen trungjet gjenealogjik që munden mu përdoru për parashikimin munden mu përdoru edhe për parashikimin e besueshmërisë e paraqitjes së smundjes, por edhe në hulumtimet e gjenetike kur analizojmë se si trashëgohet në një veti interesante. Trungu gjenealogjik përmban disa rregulla. Bëhet fjalë për diagramin që është i përmbamur prej simboleve dhe mundson përcjelljen e trashëgimisë edhe një vetis në për gjenerata. Këtu i kena disa simbole kryesore që përdorohen për hartimin e trungut gjenealogjik. Mundeni mi pa katrorin. Katrori paraqet individin me gjini mashkullore. Katrori i pa u plotësumun paraqet individin me gjini mashkullore, këtë cilin nuk është paraqit vetia e studiuar. Katrori i plotësumun paraqet individin me gjini mashkullore, këtë cili është shpreh vetia cilën jena të analizu. Me rreth shënohet gjinia femërore. Rrethi i paplotësumun paraqet individin me gjini femërore, këtë cilin nuk i shpreh vetia cilën jena të analizu dhe të përcjell, kurse rrethi i plotësumun ose i ngjyrosun paraqet individin me gjini femërore, këtë cili i shpreh vetia e analizuar. Rrethi që është i plotësuar deri në gjys paraqet individin me gjini femërore, që është bartësi i mutacionit, por këtë cili nuk është shpreh vetia e studiumur. Kurse rrethi me pik paraqet individin me gjini femërore, këtë cili është mbartësi i mutacionit në kromozomin X. Rombi paraqet individin me gjini pa të njohur, kurse simbolet e kryqëzumun paraqesin individet të vdekura. Në anë tjetër kena katrorin edhe rrethin të ngjitun me vi horizontale, cila ndryshe quhet edhe vija e bashkëshorteve dhe paraqet simbolin për bashkëshorte. Në qoftë se janë bashkëshortet në farfisni, atëherë rrethi dhe katrori lidhen me dy vija, që mushen ose ke shumë e rëndësishme ke informat për studimet dhe përcjelljen e trashëgimisë dhe një vetis. Kena simbolin për bashkëshorte që nuk kanë pasardhës, edhe kjo është simbol shumë i rëndësishëm, dhe me thanë mirë ishmi theksu edhe këtë informat në diagram. Kena simbolet për binjak një vezore, për binjak dy vezore dhe të tjerat. Këta kanë qenë simbolet më të rëndësishëm për trungun gjenealogjik dhe tash po studiojmë dhe një shembull të
trungut dhe si funksionon përcjellja e këtyre vetive. Tu kena një shembull për një trung genealogjik ku përcillet një veti. Mundeni mi vrejt se me ngjyrë të kuqe janë të ngjyrosun personat të cilat i shpreh vetia që i analizom, dhe ke një gjatë që mundeni mi vrejt pej visë bashkëshortave niset vija vertikale, cila paraqet vijën e pasardhësve. Dhe me thanë tanë ta simbolet që janë të lidhur me këtë vijën vertikale janë pasardhës e këtij çeft dhe mundena me pas se në këtë rastin e parë asnjëri prej tyre nuk e ka trashëguar vetin e studiuar. Trungu genealogjik mundet mu përdoru për përcjelljen vetive të ndryshme. Munden me qenë vetive të lidhura me autozome, me kromozomet seksuale, munden me qenë vetit dominante, vetit recesive, mundet me qenë mu përcjell vetit alternative, por munden mu përcjell edhe smundjet të lidhura me trashëgimi. Këto kena shembull për përcjelljen e vetis alternative, si për shembull grupi i gjakut, mundeni mi pa në këtë diagram si trashëgohet grupi i gjakut, por keni edhe një shembull tjetër, trashëgimin e smundjes, në këtë rast është lidhur për gjak, bëhet fjalë për anemin draperore. To kena edhe njësej një shembull për përcjelljen e trashëgimisë së një smundjes, bëhet fjalë për fibrozën cistike dhe mundeni mi pa se pej prindërve të shëndosh që nuk përmbajnë që cilat nuk e shpreh smundja, mundeni mi pas se ke pas njëni pej pasardhësve me gjeni mashkullore që ishte i ngjyrosur me ngjyrë të kaltër, mundet që është paraqit smundja. Këto kena edhe shembull për përcjelljen e dy çrregullimeve. Në rast të parë kena albinizmin, kurse në rast të dytë kena polidaktilien. Dhe këto mundeni njësej mi vrejt se si trashëgojnë, se këto bëhet fjalë për çrregullime që janë recesive, më thanë janë të lidhur për alele recesive që gjenden në autozome dhe mundeni me pas se si trashëgohen të dy vetit në për gjenerata. Kena thënë se trungu genealogjik mundet mu përdoru edhe për përcjelljen në trashëgimisë së vetive që janë të lidhura me kromozome seksuale dhe këto kena një shembull të tillë. Bëhet fjalë për trungun genealogjik më të njohurin që ka përdorim të madh në hulumtimet gjenetike, ajo është trungu genealogjik i mbretreshës Viktorias. Mbretresha Viktoria ka qenë bartësi i mutacionit për smundjen hemofilie, dhe me thanë aja ka përmbajt në njënin për X kromozomeve gjenin për këtë smundje, kurse smundja nuk ish zhvillu ke aja. Dhe mundeni mi pa në simbol që është me cilin ishte prezentumun mbretresha Viktoria, dhe me thanë bëhet fjalë për rrethin me pik në midis, si kena thanë ma përpara, kë simbol përdorohet për personat që janë bartësit e mutacionit në X kromozom, por ke këta personat nuk është zhvillu smundja. Në qoftë se analizom këtë trungun genealogjik, mundën me pas se ka pas një numër të madh të pasardhësve dhe me analizën e këtij diagram mundeni me vrejt se smundja i shparaqit vetëm ke pasardhësit edhe në gjeneratat e para edhe në gjeneratat tjera, vetëm të pasardhësit me gjeni mashkullore. Mundeni mi vrejt të me thanë ta katroret që janë të shënumun të ngjyrosun me ngjyrë të kuqe, paraqesin pasardhësit me gjeni mashkullore, të cilat është zhvillu smundja hemofilia. Kja përputhet me atë se që kena thanë ma përpara, që smundjet recesive të lidhuna me X kromozom paraqiten ma tepër ke individet me gjeni mashkullore se te individet me gjeni femerore. Në këtë rast mundeni mi vrejt se
Ka asnjë pasardhës me gjeni femërore nuk është paraqit smundja, kurse mundani mi pa pasardhësit me gjeni femërore që janë shënumur me pikë në midis dhe paraqesin individet që janë bartësit e mutacionit, por ke këta individet nuk është kriju smundja. Me këtë do të përfundom mësimin e parashikuar për sot dhe do të vazhdojmë orën tjetër me mësim të ri. Faleminderit për vëmendjen.